Vërshimet e 6 gushtit në rajonin e Shkupit nuk kanë dëmtuar vetëm shtëpit e banorve, për humbje të mëdha pasuan edhe afaristet, të cilët depot i kishin në zonat që më së shumti u prekën nga vërshimet. Sipas afaristeve, dëmët që kanë pasur kapin vlerën e miliona eurove. Këto afarist janë mbledhur për të gjetur një zgjidhje për bizneset e tyre, që u përmbytën gjatë vërshimeve të 6 gushtit të vitit të kaluar në rajonin e Hasanbekut. Ata thonë se kanë përjetuar dëme shumë milionshe dhe se deri tani nuk kanë marrë asgjë si dëmshpërblim nga shteti. Madje janë të detyruar që të paguajnë për të pastruar depot e tyre nga malli i prishur. Për fat keq, do të thotë humbja është e më shumë natyrave, do të thotë humbja e parë është humbja e mallit që është katruar 100% që ne kemi angazhuar gjyqësor privat, cila ka verifikuar gjendjen që malli është i dëmtuar 100%. Kjo është humbja numër 1. Humbja numër 2 është që ne ende vazhdojmë dhe paguajmë qira për shkak anashkalimit të institucionit që nuk ka dalë ta verifikon gjendjen faktike që malli është i dëmtuar dhe i shkatëruar 100%. Malli ende gjendet, do të thotë në gjithë depot aty, për shkak se ne angazhohemi që edhe ta hudhim në deponinë e Drizës që është harxhim shtesë. Do të thotë harxhimi 1 është humbja e mallit, harxhimi numër 2 është që ne paguajmë ende qira, dhe harxhimi numër 3 është hudhja e mallit në deponinë e Drizës, në të cilën kushton dikun parafërsisht 1 tonë kushton mbi 50 euro. Plus është transporti që është kosto ekstra për vlerën e mallit. Këtë kjo duhet të organizohet vetë. Për fat keq, po them, asnjë institucion shtetëror që është kompetent nuk ka shprehë gatishmëri që neve të na dendim ose do të thotë ta verifikon situatën. Përveç kësaj humbje, unë mendoj se humbja tjetër ose disa nga firmat vetëm nuk kanë mundësi, kanë falimentuar, nuk kanë mundësi t'i përballojnë. Ka firma që janë pak më të forta dhe i kanë përballuar deri dikun, do të thotë kësaj fatkeqësie. Mirë, po humbja është edhe mbyllje e disa kompanive dhe nuk kanë mundësi, do të thotë, të ekzistojnë si firma. Pastaj edhe humbja tjetër është se ne jemi ata që jemi parapagues të mallave, se shumica e mallit është importuar nga jashtë, funksionojnë prej 16 deri 25 viteve. Po flas për firmat më të mëdha që gravitojnë diku 20 firma në rreth, një 10 firma janë diku që funksionojnë mbi prej 15 deri 20 vite, do të thotë në biznes. Do të thotë llojet janë të kësaj natyre, por fatkeqësia më e madhe është se ne nuk kemi edhe shpresë se kujt do t'i kthehemi dhe kush duhet na ndihmon. Do të thotë nuk kemi adresë caktuar se kujt do t'i atrokasim derën. Do të thotë kemi has në vesh të shurdhur, për fatkeq të cilën nuk na dalin asnjëherë në ndihmë. Për Bekir Ferratin, shteti nuk po tregon përgjegjësi ndaj bizneseve që pasuan dëme sepse ata janë taksa paguës të rregull dhe kanë kontribuar në arkën shtetërore. Ne si këshillin ndërmarjeve që gravitojnë në të rreth, kina një humbje mave. Mirë po, tërë tash, humbje që i kemi pas, janë të pa verifikume institucioneve. Edhe mendojmë që duhet të marrim një përgjigje. Për shkak se sipas rregullave që janë këtu, për shembull, personat fizik, konkretisht për shembull shtëpi, janë kompenzuar. Ora bujqësi janë kompenzuar. Dhe vetëmit ne, si ndërmarje që ka kina humbje, ina të pa trajtu. Të pa trajtu nga shteti. Për atë, mendoj, edhe kërkojmë një ndim, se kush është kompetent, për shemë, për humbje tona që i kena. Në qopë se për bujqësi është Ministria e Bujqësies, edhe ka reagu, ka kompenzu, ne mendojmë që Ministria e Ekonomies duhet të angazhohet pak ma shumë ose shumë për me artër të një rezultat që neve trajtomi. Se ne si mendojmë, si pronarë, ndërmarjeve që kemi të punësum njerëzi, mendojmë që ina të lantë onësh.
Këto afarist disa her kanë trokitur në dyert e institucioneve të ndryshme dhe deri tani thonë se s'ka asnjë sinjal se do të dëmsh përblehen. Në kemi bënë kërkesa të gjitha institucionet. Më thonë, duke fillu për Ministrisë Ekonomisë, Ministrisë Financave, entit për vlerësimet gjithësor dëmave, shtabit krizës për qeverisë, për dërim e tani, për gjithave kemi marë për gjithë se nuk janë kompetent për të bo vlerësimin e këtë dëmave. Shë që na, për vetëm... Po, cili është kompetent? Gjitha, dhe me thonë, në drejtojnë ka shtabi krizës i formun pranë qeverisë. Mirë për dhati jemi drejtojnë dhe të thonë se nuk jemi në kompetent. Ta jemi kompetent vetëm për vlerësimet e dëmave të personave fizikë, kurse të personave juridikë jo. Dhe vetëmi që ka e deklaru mas 8 mujve që kanë dollë dëmje drejtoria e të ardhave publike, ato tash kanë dalë kontrol të disa firma, por të verifiku dëmjen, por kontrolat të nga zgjeru edhe segmente tjera. Por në, të më thonë, po, ma shumë segmente, po. Mirë po faktor se ato tani manë fund kanë dalë dhe janë të bërë procesë verbale, po. Por në piktinë, presim vetëm që shkarkomi për tatimit cilin kemi mujtë edhe kemi ngarku me tatim. Për shumë për domen cilin nuk do t'jenë qarkullim, nëse nuk del dikush të verifikojnë, atë do të kemi bërgjita pagujme tatimi për atë dëmë, për atë marë. Dëmë prej 400.000 eurove është bërë vetëm nga dëmtimi makinerive bujqësore të bujqëve të këti vendbanimi. Nuri Sulejmani është njëri prej atyre që ka pasur dëmë të këtil. Dëmë në bujqësi është i pak rahasushëm si edhe dëmë në tregti. Ne në kompaninë toni kemi pësu në diloj dëmësh, kemi pësu dëmë në depoja dhe tjetra në, kemi pësu dëmë edhe në fushën e bujqësis. Makinat që i kemi komplet të bujqësis i kemi dëmëtume, me traktora, me kombaj, me ketë, me një fjallë pajisjet që funksionojmë nëse shfrytëzojmë dikon rrëth 700 hektar tokë, dhe për atë sasi tokës duhet edhe makina ma shumë, me ata kemi pësu shumë edhe kemi pësu edhe për tokën. Toka për të këthin atë kondicion që ka qena i duhet ditra vjetë, për me arë në atë kondicionin vetë që ka qenë për para, që për me pradhu edhe më konë i sigurt dhe më konë në atë aspektin ekologjik i pasër për të prodhu. A këtë një shifrë se sa mashina janë dëmtu apo? Po e kemi bona vlerësimin nga ona jonë, se përshak pi institucionëve përkatëse për që u deshin atë moment me në trajtu neve dhe këta kolektet tonë që janë të na me depoja ati. Në atë konë nuk murën masa ata dhe delim sot, na jemi konë detirum që ta rujmë atë kohën, atë proceset verbale i kemi bona nga ona e firmave tona, firmas tonë, edhe kemi bon vlerësimin privat, në ndikon rrëth 400.000 euro, si pas ati vlerësusit e kanë zjerën, të makinat bujqësore, edhe do malërat të prodhimit bujqësore që kemi pas në momentin magazin tonë, ndikon rrëth 400.000 euro. Në përkrajat të tyre është Oda Ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore. Drejtori i saj ekzekutiv Fatmir Bytyqi thotë se duhet të merren parasysh kërkesat e këtyre afaristeve dhe të jepën përgjegjësit një institucioni që të merret me vlerësimin e dëmeve. Po, mund pikë së pari duhet të them se Oda Ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore që ditën e parë të pas vërshimeve në fakt ka qenë afër bizneseve të dëmtuara, dhe që atëherë kemi thonë se dëmi që i është shkaktuar përveç që ka ardhë nga fatkesia natyrore, ashtu si që thanë në parafolësit, mendojmë se është edhe gabim njërzor një përshak situatave të paraprake të implementimit të projekteve të cilit ka qenë të gabuara ndoshta dhe para afera korruptive. Por e dyta, kjo pasoja e mos dëmë shpërblimit të themi ose trajtimit të këtyre bizneseve vjen edhe nga mos efikasiteti dhe funksionaliteti i qeverisë të atëhershme. Duhet të kujtojmë se në momentin kur
këto biznese janë goditur nga fatkesia natyrore, ne kemi pasin qeveri teknike që sot e këtë ditë vazhdojmë të jetë si e tilë, me të themi kufizimet të caktuara në ingerencet e tyre dhe mundësit e tyre. Por ajo që është bo, për shak pafësis, mendoj të disave aty, është marrë një vendim i cili thot që bizneset nuk do trajtohen nga dëm shpërblimet eventuale nga kjo fatkesi natyrore. Dhe ajo që ne kemi insistu si odë ekonomike dhe akoma insistojmë sepse është pjesë e platformës tonë ekonomike për qeverinë e re, është që të zhbohet vendimi marrë atëherë dhe të sillet një vendim ku të gjitha këto biznese, duke u bazu në dokumentacionin e bizneseve, në vlerësimin e dëmeve që e kanë bërë në mënyrë të pavarur, po edhe një vlerësim që ne si odë ekonomike e kemi bërë, të merren parasysh bizneset dhe kërkesat e tyre. Do të thonë të sillet një vendim për një gjë të tillë dhe të fillohet të jepen ingerencat një institucioni përkatës, qoftë Komisioni për dëmshpërblimin e pronave dhe personave fizik, të merë në një ingerenca dhe personat juridik. Në këtë zonë ku janë vendosur depot e bizneseve nga vërshimet, mëse keqe pësua 11 kompani dhe 17 depo. Si pas afaristeve që pësuan, dëmi i tyre kap shifrat mbi 15 milion euro.